Gjë që ka bërë që sot përjashto Serbinë dhe Shqipërinë, as një vënd tjetër në rajon nuk ka filluar me vaksinimin. Të gjitha vëndet e rajonit, ashtu si dhe vëndet e tjera, prej kohësh kanë parapaguar për të pasur akses në vaksinin për mes COVAX-it, një platform e ndërtuar pikrisht për t'ju dhënë mundësi të gjithve që t'aksesojnë vaksinën pavarësisht statusit tyre në aspektin ndërkombëtar, por një platform që ende nuk është hapur, që do thot akoma nuk ka filluar furnizimi për mes COVAX-it. Flitet se do të nisë së shpejti, por askush nuk e di eksaktësisht se kur